Ah, Kosovë, ku është nami Kosovë, a? Veni nami. Shqiptarët s'un ngulin ven në atë ven. Veç ikje. Vallahi, as në kohën e shkallës s'kanë ikë ma shumë. Besoni. Aj po çuditna qëta që e votun këtë binqen, kishe këtë dhe s'kini me dal jashtë, kini me nejt vend juve me punue, edhe ma shumë, 400.000 pej që ka marrë këtë pushtetin. Pallavra. Që i s'u vjen marre me dal një psikopat me ju rrajt. Edhe me hongër foret e tij, pasha zotin, pasha një zot ku të mashtroj qaj mu, edhe ku të mren qifti ti mu. Qyre mirë, qyre, pej tetit kat me kry kësej që t'je poshtë. A besoni në zot, shumë bre, shumë ka rrajt, shumë. Edhe për çudit zotit, ky farë miletja, s'mo i thu popull tina, milet të dreqe, shka kjo në rëda, bojnë hegjë mas ti. Lideri mirë është qaj, që qelë fabrika në vend vetë, punon, i afron i rinin, nuk i le me dalë për jashtë. E Kosova do më zbërës, kejtë të bas. Tani jo bre që jeni jashtë, që e kini votu. Pse bre burrë delt ju, për shka e lëshut venin krejt, mas e mur pushtetin aj. Që thëshi baba, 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 pse s'najt në Kosovë, po po ikni për jashtë. Rrini ju, atje poshtë, tani del e thuni baba, baba. Pse po ja bëni sherrin vëlla aty në Kosovë që po jetojnë? Do të më konë një real. Unë në hajrë s'kum po kurrë atje veni vëllai, veç sherr. Po, jam mënu mos me bo sherr, bile. Jam mënu mos me bo sherr. Unë si votoj njerëzit që s'bojnë vëlla, s'bojnë hiq. Këta s'bojnë hiq. Apet është ma mirë me abstenue se me votu keq. O bac ky e ka kallaj. Ky rren, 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 sa t'i shiten rrenat, si nuk i shiten, mo ky qohet e ik o burrë, shkon. A Norvegjia, ku don pare, ka ballë dhe vazhdo jetën tybe, mos ja qel telefon, as moni me komuniku, as moni mi pa me sy. Që tash, rrymën atje ja lon fajt qeverisë të kalume, po s'ka faj qeveri të kalume, po këta me rrymë kanë bo tregti katastrofë që 5 vjetë. Po i në men jo. Nuk do të bashku me votu për inatit Hashimit, e për inatit Drenicës, e për hatër Serbisë. S'ban ajo punë ashtu. O, që azez, pasha zotin, s'di njeri, shka fleta, shka thët mu. Veç mi qitë me lanë, vlla, lej atë farë punë. I ka rru dreqi dhe lej.